ne pras një qepej të mine, po pe Austrije, jam po shim pe Austrije. E, oke, okay, hajde, oke, okay, po ta kësa here po të lidhim. Apo na shpjegën, në qëfse bën me lëqu kamerën, kështë jenë mirë. Po, që... Hajde. Adha. Po, Austrija, si jene? Po, po, mie, për momentin jam përshem Kosovë, për momentin. Po, po, po. Apo na tregëm pak qysh është rregulluar në Austri. Në momentin për shembull që i bie në fest zyrtare ditën e shtunë ose ditën e diel. A bartët ajo për javën që vjen? Hajde për shembull të hanën me pushu. Ja, ja, në rast shtonën, shtonën edhe përfundua të hanën normal pun. S'ka kur gjatë, për tonën s'ka kur gjatë, po shemë është e shtonja, e shtonja, e dhidhe, e dhidhe. Në rrëth e honja punuat nërmarë. Do të thëtë, në Austri nuk ka bartje të festave, që që kemi na këtu, do me thonë, për bartje në festat. Kur far festet, atje nuk mbahet veç qatë ditë si të vjenë edhe përfunduat. Aha, a po të pëlqenë kjo, këtu në Kosovë që përndodhe ajo? Valoj, asë 1% ja, musë po më përqenë. Ta është sëtë fest, far fest e sëtë, sëtë një javë fest, po, sëtë një javë akonë për shemë, po, sëtë fest, e mojmë tonën, për shemë dhe akonë të shtonën, e mojmë tonën, apo tonën, ani, bjene e honja, honja, bjene e morta, a morta, bjene e mërkua e rajën ditë tanë. A më vojtë e shtonë ja di dhe asë kosh kur gjatë, së diskutuat kur gjatë së diskutuat. Dhe të paka shumë, po kem qef mi alëshu vetit pushim. Me rajt vetëm. Valoj, s'po mi me thonë me rajt, po ata si pe bon që ata për vetë një të bon se ju.